Zgjedhjet parlamentare që u mbajtën ditën e diele në Ulqin kaluan pa probleme, diçka që tashmë është bërë normë në komunën tonë. Ajo çka i karakterizoi këto zgjedhje, jo vetëm në Ulqin, por në gjithë vendin, ishte dalja e ulët e votuesve. Vetëm 56.4% në nivel vendi dhe rreth 50% në Ulqin. Në Komisionin Komunal Zgjedhor thonë se për procesin u përgatitën me kohë dhe se nuk pati vërejtje, as nga pjesëmarrësit në zgjedhje, as nga vëzhguesit ndërkombëtar. E kemi përcjell procesin e zgjedhjeve, kemi pas në mendjes normal. Dikush ka pas paqërsi ose thirrje të ndryshme, por të gjitha i kemi zgjedhur me sukses dhe vendvotimet janë hapur në kohën e parapar ligjore në ora 7 mëngjesit, të gjitha vendvotimet. Nuk ka pasur vërejtje, nuk kemi pasur parregullsi në curinë e vetë procesit zgjedhor dhe tanë ditës dhe më thanë gjithë gjithë ka shku në regullë, si mas ligjit, dhe nuk kemi pas ankesa zyrtare, ose shkruara, as me telefon, po as shkruara, ose as me gojsht në hapsirat e tonat e zjedive, dhe më thanë të Komisionit Zyrtor Komunal. Me omje janë mbyllur të cilët e në votimet në kohën që parashiet me ligjit, dhe më thanë në ora 20 mramis, në ora 8 mramis. Me njëherë kanë filluar në arrinë edhe kutit e para, më varet për vendvotimi sa ka pasur votus dhe sa kanë qenë të shkath vetë komisionert e vendvotime, dhe kemi filluar diku rrëth me kutit e para rrëth orës 20:30. E kemi përfunduar thuaj se gati terin se i përket tyne procedurave, dhanis e këtyne rezultateve, Komisioni Qendror të Malit Zi, diku rreth orës 12:30. Gjatë kësaj periudhe kemi pasur edhe këta veshgus të huaj, të ose të CEO Odirit, kanë qenë një grup prej, dhe më thanë, në dy herësh, po kanë qenë një grup prej 4 vetash, edhe i herë 2, dhe më thanë, rrasë 6 vetë, në basë të sa ta nuk japim shtu, aty, pra aty, por në basë të asaj, që kanë po dhe transparencës tonë që e kena mundësu edhe aty në dhe tjerëve dhe mënyrës se si kemi vëpru më rrasa të kanë nëjë direkt kanë qyrë, i janë da shumë knaqën, i është duke një formë demokratike, po dhe një formë mjaftë dhe e regullt nga ona jonë, dhe më thanë e punës tonë, dhe më thanë e kam vrejtë që janë të knaqën. Pjesëmarrësit në zgjedhje tani mund të dorëzojnë edhe ankesat lidhur me procesin zgjedhor, dhe në Komisionin Komunal Zgjedhor janë të njoftuar për iniciativën e Partisë Socialdemokrate, e cila ka kërkuar qasjen e material, por ndoshta do të ketë edhe të tjera. Normal që pas votimeve në fat, dhe më thonë pas mbylljes së vend votime në fat 72 orësh atakojnë drejt dikush, jo me shiku dokumentacionin, jo me fotokopiu, ose nëse ka parregullsi se dikuj mendohet se ja diku ja cenuar drejta zgjedhore, ka drejt që të paraqesë ankesë, gjithsesi kërkesë për material, për shikimin e materialit ose kopimin. Sot na ka mrit një kërkesë nga ana e Partisë Socialdemokrate, ora 12, domethënë kë më fat 4 orë si të vendosim për kët. Si vendosim, si vendosim, ato kanë drejt, domethënë ishte drejt ligjore tyne, dhe pak parë jam dëgjuar me kryetarin e tyre që është për Ulqin, edhe jemi marrë vesh që në ora 8 mramis të filloj edhe shikimi, numërimi e gjithat atë që kojnë drejt me lecë. Pi momentit mbyllis, dhe më thanë, pi momentit kur ishë prua dhe vendimi, e tëri kojnë drejt të mbrojnë drejten e zjedhjes edhe votimit fatë 72 orë, dhe nëse ato anë kohën atëherë duhet me vendosë në fatë 24 orë pas kësaj, të më thonë ende presim, ende mi në pritje, shtu që mendoj që ka mundësi që ndodhë dhe një ankes, kemi kërkes nëse këto që tashmë varet krepi përfajsuzve të listave. Sa i përket numrave konkret lidhur me procesin zgjedhor në Ulqin, në votime kanë dalë 10.374 votues të regjistruar, çka përbën 50.42%. Numrin me të madh të votave siguroi Alianca Shqiptare, 3663, ndjekur nga Guximi vlerësohet me 2818 dhe Koalicioni Bashk me 1615 vota. 640 vota ka siguruar Forumi Shqiptar,
512 Evropa tani, 287 partia boshnjake, 272 partia social-demokrate dhe 237 koalicioni për të ardhmen e Malit të Zi.